Tu mă tieta, Tahiro. Tu mă tieta, Gem. Pa, ia ce și ia. A pe vezi, Nidon. I-am pregătit. Păi schifai, o? Schifai să... Mă spori, ta mă rezăți pe locul. Ta știu două de vlou. Ca morte purză, Tahiro. O, Gem. Ashtë mirë gjithkosht me këshyra borës e veta. E sa për këta vlau jemi ka fajet, që ju bo me mentu e uron kur tane. Pesa ta her, edhe pushtetit ke nis me najtë karshi. Ruju ta her, ruju se pushtetit ko dur të gota, e të mrin kusta mërmenja. Qëka për të me thome këta, o Gjim? O Gjim? Unë stut në as ty, as këti pushtetit fëllisht, që pjo mërë njerëzve milin pëj magjës. E kom dit tahir, që e ki guhen e gotë, për uju se ta shkurtojnë guhen që besa. O Gjim, ku pasha zotëm vje këtë që i njihu më ti, se në ryshe ishe da me muë. Mer dhe në shtek, Tajer. Mer dhe në shtek. Ma për gru, nuk më ka shku menja kur se dohna me bocin. Fort jam ka mërzitna. E më raze, po të pata thonë më së gëtë, më jam mërë bocit zë shpilokën. Peja saj dite bocin kur se këm po të kishma. Vez du me picit kafe, du më shku me najtë e boci se bash ven i ven s'po më zanë për i mërësie. Ani valla se bëllë mirë për bëjshë. Edhe nga ja pak bocit fjallin, më sugët më fullë se ti e pak i gëtë shumë e është vloj madhë. Po jo bre gru, unë e vesh po shkoj me najtë e boci se më ka rogë që kjo mërzi e kun veti ven nuk po mëj me në zanë. Ani mirë për bëjshë, vlo me vlo nuk dohet më prish. Nga ja pak fjallin. Ku shkete dyrë që t'irë o të njëri? Po qka pët hinu dhe bre gru, kush hinë e kush dënë këtë shpi? Po po bona marako ta herë, si po bëdera bam mu e të të barë po minë. Keni zagari pushtetit? Që? E më tha nesra mu lejmru në milici. Evë, që s'po dhe i kanë më në lora hatë e hajtë? Qerë dhe kunati, vëlla. Hajde, Aze. Qështë e? A mujte? Mirë, mirë. Hajde, vlo, hajde. A ta qesë dhe një kofë edhe ty, se nga me sapita? Jo, jo, Allah, se ve sapita me ojshën që aty. Aj. Ja, ja. Batë, qështë e ti? Paj, mirë, vlo, mirë. Emre, vlo. Kullës tam, kom pas menu që as gjylja të opit që lëshej. E pëse mërdzohet kula pej së mërëndshmi që besa këta se ku menuë. Pse bre batë për më folë ka që ranë? Asë unë s'kom pas sjef me ndodhë kështu.
Nejse, o kryta shë e punë. Kesot një zagari pushtetit e dyrt. Jem tha nesra mu lejmru në milici. Milici? Po. Pse bat? Ska ka bova ki? He, mërë vla. I kanë surët e gata këta. Po jena mësu me ta. Më thuj ti, a ka në i shqiptar që nuk u... Ka në halane për durë t'yni. Hisë po më pëlqen kjo farthirje, si ta pas kanë po. More, pe janë mi ku pritët gjithë shka. Po që kam i bo pe i tanit? Batë, po që hëna në përshkoj, se e kam një farjaroni, e du me bo laf me ta. Ma mërmenja forë që i kamë nga krypun. Haj, mërë vla, haj. Po halo së mush e men. Go vla, je ka përshkumen, go vla. Bohet mirë, bre bat, bohet mirë. Po shkoj në po bëj laf e bohet mirë. Ma mërmenja që kryet kjo pun. Zënon, ta këmë sy për një farë punë. Fëllë Azem, i shala për mirë. Jo që besa, për mirë heq. O zënon, më ke pas thonë që i ki do dost atë fort. Edhe më ke pas thonë që kur të kam nevoj mëj me ta cakot derën. Që t'ja timin, Azem. Batin e kishin thirë në milici. Që batin? A hale po flet me batin, a? Po ajt ka da, ajt ka qit për shpije. E ti këtu hale batin. Ai... Po zënon, aj është vlavi jam i madh, e kom pas ton jetën në vend babes. Edhe në kohë që e kena da shpina me ta, unë e për ta sëd e jep i shpirtin tem. Më një ka dalë, që ka po këtenë si mi posë zekrat. A i botë të jëtë, ka bo t'i shka. Se pa kur gjonë, nuk e thrasin. Edhe, ka maraka i mea përzi dorëzat për shtetin. Zënon, kalëzëm a munësh me më një mund t'i shka, a nuk munësh? Jo, vëlla, bashkë kur gjonë s'muj me t'një mund. Tahiri, qysh e ka bo edhe e ka gjetë. Po, këshyrë të gjema, se gjema bon qare, bon e dion, përveç të arritë fajten pak. Zënon, të erdha si me këmërbur me lypë me ma kry një punë, e ti jetu bëhaj gareme. Boci ka kalu sprova dhe matrona. Po ja ka dalë, kam ja dalë edhe kësirani. Po ti ku po metesh, ku po metet fjalla jute? Azem, se cili berë vjerën kondë vetë. Po zënon, qashtu është? Se cili berë vjerën kondë vetë. Këtë fjallë s'ka me të harru kur. Tahir, po më vjeketësen këtë mosh janë prej katuni diri këtu. Po qa t'i bëjsh? Po shteti e ka qështu. Kush e thënë ligjin, do të përgjigjet. Unë nuk e di që e kam shkel ligjin. Edhe pse kjo fa ligji ju. Për dikon po bohat nanë, e për dikon po bohat njerëk. O Tahir, ti po më dogët hala nuk e din se ku i. Këtu jenë zyrën e shtetit, e këtu pasulli havat ka i kukër. e di ku jam, se ku më hongër këtë farë pasulli edhe ma herët. Po, sot nuk e di pëse më keni thirë.
Taher, ti jo veç se e ke pas bënua te pricin e drithit, po je dalne për katun e ku ke mujt me mri, ju ke thonë që mës me pagua. O, Sadik, popli ju në lo, menzi po e sigurojnë kafshatën e gojës. Po qëfar pushteti është kjo, kur ja umlel milin magje? Bëllë ma! Ti po më kalëzën për pushtetin e popullit. Ke pati ma mirë, kur ke rënu ma mirë, shkoptojnë me ligras të aprish kushtimin e dohonit. Nuk e di pse po bërtet, o Sadik. Në kofë që e ki menën me mështinë burg, që ku jam më burg. A pëllez njo? Tu rrit njera. Taher, ti nuk e din se arano kjo puna jun. Edhe une kom një shef që më rrim i kry. Po dohet mi kry punën sa ma mirë. Po dohet mi majtë sytë qelë ditë e natë, mi zbulu armikën e shtetit, armikën e popullit. Kje besa, fort rani, edhe beso në shpirë t'je kamëllimesh. Taherë, na të dy nuk jemi anëmiqë, të dy t'jemi shqiptarë. Nuk ka nevoj më këqyrë kesë me zveti. O, Sadik, na shqiptar jemë, po puna është që ti e na tanë të avolines, unë jam këtë tanë të avolines. Taher, du me të pasë krahtemin, ta jepë fjallën që një pushkë tre, e një rogë sa temen kimi pas sa t'jesh gjallë. Jo, Sadik, sa tesha tua nuk unë vyjnë, po edhe të mijat nuk të rrinë ty, e po rrinë kështu që shjetë. Taherë, veç për qitatë kom thyrësat. Shkon shpi e menohë mirë, kur të mushet menja që më fjallë. Edhe një fjallë du më të thonë. Se ju bashkëpuntor të këti pushteti, jeni si cungat e drunve. Në cungë drunve, ta në drunë të dimi të shkurtojmë, e kur të harqit e ndrumët, e qkyjmë cungën e shtimë në kaftarë. Fjallë t'i ki brisko të taherë, pa një nashë se qështu mu më duhen mistë. Shkon shpesh lirë, e menohë mirë. Shko taherë, shko shlirë. Qka o i gru? Qka o bo? Për qatë kishin thirë milici? O i gru, këtat pushtetit i kanë marifetet e veta. A ne atë bununa i sena? Jo, se kure shohin këta se me të fort nuk përja u qetë, dihin edhe me blu but. Valoj, ka një herë hisë për të marrë vesh. O i gru, u munua i sigurimit me mbo për veti, që? Me punu për ta. Hajde. Po, ja marrë e fort e nuk thejhë në kalajune. I sholla nuk të bëva kina i sen keshët për ty edhe për neve. Jo, pa kasa vetëri. E, ku është Sokoli? Me shpendin e Azimit.
Spidon as dita as nota. Si me kon vlozën. Ah, qashtu kam qefune. Po, he. Inshallah kjo shpendi nuk bëhet i luhatshëm si Azemi. Inshallah, inshallah. Këtu shpendu të akumë si këmi. Këtu i dam besën njën i tjetrit. Ani pra, besat koft, besat koft edhe ti. Edhe pse, e patu më ndalune me u të akumë. Nas njëherë nuk e këpotën lidhjën to. Sa e madhe, është kjo dashnia jo. Shpend? On. Hajda. Që sos jemi po? Ka marr molli për ty shumë. Abre shpend. Edhe mu m'ka dik molli për ty. Ama nuk be kam rekallaj me dal. Bapa ton kohen përna për tjil. Si mu, si mutren. Besa shku m'pazar. Se his kësha mujt më arë. E disha që ka mu banu. A thu pse më rezët i madhë? Ketë këtu dashnit e më dhojën dashnit ndalume. A më honë. Dutë me ti qumë setë se ndryshe nuk bëhet. Jo, shpend, nuk banë. Ti e din, prit vogël kër jem kanë, kër i rrëshim vetë bashkë. Baba, s'ka dosh më miru vetë bashkë. Po i ke që nuk kini shpje mirë. As nuk dojke me një sen për juve. Po pse bre, qa është boba jëtë maj mirë se boba jam? Ka dalë për shpend. Më su prek. Na duhet me këqyrë, qysh mi alidhë punën, kësoj dash një stonë. A një de. Unë të grabiti, të vjenë shpetem, e botës le t'i delë flokë. Jo, shpend. Ti e din qësho boba, pasha zotën gjatë që të bëhanë. A një de. Edhe me u bo gjoset për një bukurisit ti, gojle nuk është. Qish ban hajgare? Aso dhe gjete me pon hajgare? Nuk se jam. Shpend, mund do t'me ik. Se bapa po këthejt pi pazarit e valoj heq mirë zbat. Ue. Qi ka zënunit me djallin Azemit. Po shkoje po i kalzoj zët një s'ky smet. Ka që e faj me ditë këtu farpumsh. Ani hon, mas tri dite të presa petë këtu. Ici. Sokal, ti e din që na e në rritë bashke të këmë si vlo. Po shpend, na e në djenë të mizës me zvete. Po, as ti nuk i vlo, e asune nuk kam. Veç, dy të dojnë afort njëni tjetër. Si me kom vlozën për njëme. Sokal, du me të kalëzu diqka. Fol shpend,
Po kam nevoj me full me dikan. Jam ka edu një qik fart. Po? A, moj mja qilu se kush është? Hec, ma mermenja që mund është me dit. Ma mermenja, ma mermenja që... është hana e Zenonit ka tu një tjetër. Ej, mos m'ke shpionuti të nkohen. Jo që besa, po sa herë ro lafi për hanën, ty vesh të kanë kuq. Po, bash hana është. Amo, nuk përdi që shmi abo. Nuk ma mermenja që baba i saj ka me pranu me u martuaj e me mu. Besa, as baba jem nështë a ju. Po ti jo hot, a ke fol një herë me nëndën tane, me do dënojshe, se këto punë që shtu shkojnë, ma mirë folja e me bacin a zem, se ti. Ani ti. Ti kështë e pëjdi që shkojnë këto punë, a? Së kallë, ti mirë e ki. Po, po të lutë na, një herë, mos falë me kërkam për këtë punë. Shpem, ti e ditë që unë jam dry për këto punë. Të kam vëllohet, së kallë. Të prit e mara, o i lihanës. Ja u ljodhe. Wallahi, ba. Mullin që atje. Që shkoj puna? Mirë be jafruva dhe farsanën mullin që atu, po. Du me t'ka dhu di shka zëti. Hajde, hajli kuft. E po shqike në Zenon. Me djallë t'a zemi. Po thu për i meke, po, a? Po që bisa. Ishin ka nërdarët. Të mrizët e livodët. E aj, djali a zemit. Ja kishkop dhurët. Po, fëlshin e keshin e sa mëshin. Jo, bre. Si kur dy tri që shduhen. E o Zenon, Zenon. Nejste, a po blun mullini? Pu, pu vëllaj i musha ku shat me dreth. Edhe ilshuva dy gurt me blu. Rej goti lugut se po të mushat bërlëget nëllet mullini. Pa marak rezëtni, unë këtë punë vete kam qef. Qashto, për veti e ki. Po shkoj pikqyri gjonë, a kanë me hangur. Hajt, hajt se bëll mirë përbëjshë. Jo, Zenon, por një stone për të i ka me i dolë fosjezës. Bob? Hajde, qika jeme. Pse e përmanët batën Zenon? Qika po duhet ty, bre, qika. Pa, Bob, ti e din se i kam shoqe dy qikat e ti. Pesa o konë mirë, mos me shku shpeshtë të tu. Pa, Bob. Unë motra s'kam. Ato i kam vend motrave. Nëse dhe që aty ma ndalion me shku, me kan me najtune. Am ki qik për qefi a ju. Shka, shka veç. Mos shka fa qpesh. Baba jem i mirë. Po... E pse rola për bati Zenon? Oj, kish do të loshe qika jam. Kjer do të loshe, po i regullan ka dal dole. Pani, Bob, qatë më nërsh një mëjna i san? Po kuj si ka një mu gjema që ka jame? E di, o Bob, e di. Kush ka lypnim të anë e gjithi kom një mu? Vazem,
Ti ishte me bu një laf me ty. Po legru. Po për shpendin di ishte më fol. Për shpendin? Po. Pse s'ka i ka bo vaki shpendit? Jo, jo, kur gjë ki që s'ka bo vaki. Dje e bënë më laf diçka me ta. E më kalzoj që ishte begenis me një qik. Shpendi jon ishte begenis me një qik, a? Po, valla. Zemre nonës ishte begenis me një qik. Po na bohe djali me nusa, zem. Pa kur, bre, u bo për nusa, ajo i gruti, a ti na halo buza ta me licet. E, mërë a zem. Po, vëlla, vjetë përshkojnë të shpekt. Si sot më kujtuhet e dit e gzune kur pat lindë. 22 vjetë i bune djali unë, e nuk është më i ri, po shqyqo që i ka shkuaj e men, a zem. Po, mirë. A të kalëzaj, kush isha e farqike edhe kujnajsh? Po, vëlla, kalëzaj. Bilën thaj shkon mirë mja që umësit. Nusja ishë qika një farë zënunit, që të më hollës kanë të njëve. E zënunit? Po. I, u bre. Nga bre qa pa të thëmë. Zënuni, kur e për jetë mikë shpije mu bo me muja? Kur? Po ka dalë njëri, ka dalë mërë se nashta qika është qike mirë. Ka dole se djoli për njëke pi vëgjlis. I këshin rru dhe të bashk. Vëllet është ajo që i ke mirë sa dush. Ajo nusën këtë shpi nuk bëhet. Veç nga gruqa për të. Djoli për dhej ka nusë. Nusë ka me gjithë. Veç jo që i ke në zënunit. Jo që i ke në zënunit. O njeri, na lukë të ngo azem. Ka dole bre mos u gët, po nashta qika qike mirë. Edhe o azem mos jathe bre zemrën djollit. Po zoti mos e buft, mi bu dishka djollit. Po veç qa dritë syve kina, o azem. O kry kjo pun. Fola një herë. E se stit. Gjim, gjim. Bëm shaj, s'po më harran, a? E, mërë zënon. T'kam jaran të më që më në starë, jo? A pe koli ka qak? Dukatish? Zënon. Mos e ke morë kontrabond? Ha, bë gjim, shka më puna jote. Po në pazor e këmë bleve, gjim, pazor. Mos e tëtë, zënon, mos e tëtë se nuk kalzojnë, jo? Kë ka i kashu me paske pështilë. Hajde dhe zba. I furt është. Zenon. Këto qika tua jënë bogoti për martesë më duket. Halloj mërzim, jënë rrinë. Goti jënë për martesë. E që visë me mujtë me jërgjitë në i vend të mirë, e me i rahatu u bëllë qefko. Po, e që dije. Me t'ilon holku, po. Qysh? A bon edhe i herë që ka the se mu go nuk njeva mirë? Zenon, tu bës dhane gjithë u kjo silët rrutull. Fëllë gjim, fëllë. E qatë da kek që t'habitesh, u ku t'afshina jo. Rriju goti qika o zënon. Fëllë gjim, ku po të me donë? Zënon, për kësi lojmesh që ta mrujnë ftyren e nerin e familjes, mas po ku duhet një dash. O veç që leguen, nuk u mërimet për ty. Zënon, para dy dite i kesh po njonit e mrizet qiken tonët të nejt me t'jollë të zëjmit. Luj vene të gjim, a je t'u e di qka je t'u i fun? Une që ka shpota. Doshin e bën gacho me qaj peqen me morë.
bat! O, bato! Haide, haide, vlo! Haide! Ja, nu po imrana hezbat. Ja marrë me të marrë, edhe dojna më shku kismet të zjaferi i shales, me a lyp një cik të mirë këm një e kesh për shpendin. Haj, marrë vlo, pa i gotë shumë një, me frim fët i. Pa jo, bre bat! Pa i ka dalë, bre bat, se t'ja gjojmë naj doja, naj nepa, naj meka. Ja, ja, nga. Vecu ne te doi më shku me i rom rana kismeta, mos ma presh. Hajde. Hani, pe marrë një palë të punicë. Hajde, hajde se po të presi. Hajde. Hajde, hajde koftë. Hajde shku. Ku je konë për dje, kur jem konë unë në pazar? Për dje? Kërkom bob, që të në shpjekum nejtë. Qashtu më ka të zonë mu? Jo, bob. Vesh dejtarat jam dollë, edhe thil jam këthy. Jo, je dollë, po je vonu. Jo, bre bob, e vesëm edhe besen. Nuk kom nevoj me vetë kërkonë. Kanë kalzu halë këmu që të kanë po me djane në azemit. Qka të këmë thonë, e dinë fort mirë. Nuk bon me po mo, atë njeri. Pse po më rranë? Ju, bre bob, s'pë të rej? A mo bob, unë e du shpendin. Qka? Në sy temin, po mi thukë të fjalla. Po, bob. Prej vëqlisë e këmë dashtë. Nuk hek i dorë prej ti. Hek, hek! T'ka zojë në qysh hek ti! Bob! Edhe prej sotin, nga mirë! Ki me morë që ato që thamon! Edhe ki mu martu me konë thamone! Edhe s'ki me guzu me dalë më për prakut shpijes! Ti u bono me ma morë ftyrën mu e me u bono gazi botës! Me kesh me mu. Kur, jo! Gjafer, na menu me ta gjithë dikën. Na i nepa, na i meka, na i daja. Po, tham masina nje, erdhë me të ramë drejtë në shpi. Për njerës mirë, nuk ka nevoj me vetë që mota hero. Po kush nuk një ty dhe shpinë tonët madhe? Të rritë nera. Që në burë e thjobaj për hajrë? Hajrë. Për hajrë i koftë. Hajrë paqë e kosh faqe bardhë. Për hajrë i koftë. Hajrë paqë, kosh faqe bardhë. Edhe ju kosh faqe bardhë. Edhe diska doshta me thonë mikë. Po falë. Une ja boj menën mardhë me morë sa ma shpejtë. Po nusja është e juve, e miqasia është e juna. Kur të boni gaqëm, nusja është e juve. Të rritë një atë lumë të goja e kofë faqe bardhë. Edhe ju kofë që faqe bardhë. Ojshe! Ojde, ojde! Mirë se kjo pruzë. O lullë! Ja, pa, që shi e? Aje mirë. Që ju aje mirë. Aje mirë. Hajte mirë. Dhe që të u pulëm? Ma mirë, bol mirë ka. Ko të ush. Qa bolë në tja, o lullë? O, jo, lohesh, bol mirë pas ke bo që ka ke ndohet. O, moj, ku në atë shumë vëgëzova, kur njiva që ke ndohet shpendit. Mëse. Si me po se vlatë temin. Dhe që sholla është robi horit, e kanë razinër mja veti. Lumë goja i kunat e të gëzot zoti. Po, Allah, e në në kam një kasave tjetër e kunat. Pse?
Se mërë që ka po? Më zvet. Se mërë që o bo? Tjalli ish begenis me një qik tjetër. Që? Anir, a e ka dit a zemi për këtë pun? Po qysh se ka dit, oj përno te ka dit krejt. Anir? Anir, burrat si burrat mo. Unë tha gjall, e qika qatina, në shpitem, e unë mek me ato, tha korja. Po me dito, ja, ushe, nështë ta kam pos problem ma heret. Pa thua. Ty be nuk e di o ikonat, vesh e di që me dojnë më mdall, djali vesh me nime përren, as pa han, as pa pen, isha Allah her që shkuft. Allah i le, mbal po mo dhem ke poshes. Edhe qa me keqa që m'ka hi një fartute. Po tutna nuk pedan as nusën, mëri. Hajt, hajt, se shkon t'i përqyje të mësue, hesh më së bo marakti. Po së. Hajt, se. Vi që isholla është nusja mire, tani mësuhet me ta. Isholla, vëllohë dhe vëgzaf që dole. Se, po ta më të ranu besa, me dojnë më mdollë. Po, më ja, ishe po në unja me dhone, po që kjo ja ka më më gjithë edhe mu. Isholla, hajre bohet mirë, shka me bo. Vjetë o djoli jam. A i mirë, mama. Qësh për do këtë nusja? Bob, unë e du më shku në sheher. Sheher? Kom full me një shoke, du më shku me kry një zanot ati. Pa i bravir, po më dhejime shmëre. Nusën e rej me lonë këtu. Po, ica. Së po më pëlqen kjo farpunë. Amu i dritë. Sa mirë ke bo që kjo ardhë. Më pas ka mërë mollë me të po. Edhe mu shumë i honë. E ku është Besa? Besa ka shku të dojtë me nejtë. Besa dhe jam mërzit. Mirë bone që i dhe. Ja, ne? Qa ko të trek nejna i sen? Na i fejesa, na i martesa. Po që farti, moj. Boba. Dili me sy s'puna len me po. Rokë në shpis me kalu s'puna len. Edhe këta babalorë tonë, po arrojnë se edhe vetë janë kontri. Ej. E një me, ajde na i shpendi. Shpendi? Qa ka po vaki me shpendi? Ish martu. Qysh? Kur u martu shpendi? Me kana? S'ko morve shumë, dhe që di që me një qik të sholës atje. Ani, a kish morë në e farë nusë e bili? Hecë di sanë ma shumë. Honë, s'po do kësh mirë. Mirë jam mirë. Metë ku mirë në diçka, më kalionë. Honë edhe mu më bovonë. Po shkoj se dhe bova tani po bërtet. E nuk një tani. Heq më su që ty, se dhe ashtu si mirë. Që
Qysh më shpend me bone këtoj? Me pas këty besen. Këna dhe mbes njëri tjetrit. Që kur s'këna me ty? Atë bes kur s'ka me ty? Diri sa të mlën dhe ju. Diri sa të mlën dhe ju, zi. Pse me bone këto? Pse? Po doj që me nabom ishe lakna po mduke. Po, valla. Je, valla, ko. Ma ti njeri. Fol. Ishko mirë me mja gjithë së kulit një nuse, me këshyrë. Ajde bre gru se bolë e martuim se djali i ri është. E mos ishtojnë kasa vetë. Ja, valla, bolë jem bo mara. Edhe bolë po kam qef. E, moj gru. Ajde duhet me këshyrë se mos e ka begenis na i kana. Nuk pëjdiet. Jo, bre s'ma me Armenja së kulli që ladron këne janë, jo, jo, zbesoj. He, moj gru. Seneve duhet mi apre vinë heret, t'ja peshe shpendi, ja zemit, që dy muj u shku në sheher edhe nuk u këthyma. Jo, vëlla mire ki, edhe ojsha, ka gja fart po mërzit. He, a peshe pra? Që sa detaj nuk orë shpe, nusja vetën, e gjuna. Jo, që të mire kite. E, është a zëtën unë e mirë gjithkon, po nuk po dëni me na pranue. Ale, që ka po bandi këto? Gjil. Ikë se po në shohen. Jeta jam. Qësh mu i të mu martu? Me të tërkane me mlon mu. Ale, unë ta shanë nuse të tërkujt. Shko qaj e fatin të tërkan. Unë jam fatit. Jo, Ale, ik. Ik. Zyr, unë vëtë jam arë me tregu se jam këtu. Kam e arë dhe petën. Jo, Ale, për një vëtë qka kam arë fangë. Petë kam arë dhjë. O, të në gjatë jetë, Ale. Të më atë jetë, Abic. A jemi? Ka kështu në përmall? U dojna me ezë bërë pak. A mos t'ka hubë diçka se nuk t'kom pa në herë tjetër ma herës kësaj. Po jo bre besh po, qa po t'henu dhe ty se. Ngali, une t'posh pak ma herët me kanë kitu full. Po nuk ka të zëmë beqa edhe gungën ma këfut. E mërë beqë. Kur po të hupë ke shpirti, po të hupë ke edhe mendja. Ale, mu më ki shëk. Dë besës edhe të fjallës. Hajde nesër të mullini. Falim njerës besë. Edhe rrim, edhe bojmë bla. Falim njerës besë. Hajde. Hajde vëllam. E që është të mërë beqë. E, po, po, po. Hajde, Ali, hajde. O, hajde, djoli mirë, hajde. Aji një burë asemi. Aji e që shje. Se. Unë gjë qëtë. Zëtni, kjo është Alia, një shë që jemi. A, po i kujna i ebre, djoli? Unë jam i Saitit, ma allës kodrës nërë. A, e një mirë Saitin. Burri mirë i shkreti, o balë, po fukarat ton jetën. Bol ka punu i ngrati, gjithë jetën të punu i ka shku. Qërë bre t'jollë, që ki nevojnë a i sen me t'ni mu, veç ka lëzëm, se beqa ka full fjallë t'mira për ty. Po, valoj, kur që nuk kam nevojnë më një mutë?
Po djali mirë. Mas t'ka bërë që a zemi në isen. E, valla. Ali. Fol, Ali. Shlirë, fol. Po, valla. Ma ka marë gjysën e zemrës. Pa e vetë kërkan. Ashtu, a? Qërë djali mirë. Që je i zoti me morë ato që ka takon ty, dije që gjema ka me të mbrojt edhe me ligjë, edhe me kanon. Djali mirë, unë e ka mirë edhe me hyshimet, edhe me miletë. Unë po qona, qka t'kish nevoj, i kalzon besjes. Hajde ditën e mire bofshit. Asin, a nuk mujna më kam bashk. Gjyll, bashat ma dhe nëzat. Edhe me më vra nuk jam ngusht. Unë po du me dek ndur tua, Gjyll. Po ti mund sutot.